61% e shkëmbimeve tregtare me anije që ekonomia shqiptare kryen me tregjet e huaja zhvillohet me Egjiptin, Turqinë dhe Rusinë. Sipas të dhënave zyrtare nga Autoriteti Portuali Durrësit, për 6 muajt e parë të këtij viti, sasia e përgjithshme e madhrave që anije tregtare kanë sjell nga jashtë dhe që kanë marrë për t'i dërguar në tregjet e huaja ka qenë afërsisht 686.000 tonë. Ndërkohë, në një ndryshim nga vitet e kaluara për shkak të krizës ekonomike që ka mbërthyer Evropën, biznesi vendas ka identifikuar tregje të tjera në rajonin e detit Mesdhem. Porti me të cilën Durrësi ka kryer vëllimin më të madh të shkëmbimeve është ai i Dekalias në Egjipt, pjesa dërmuese e të cilave kanë qenë eksporte. 123.000 tonë madhra shqiptare janë shkarkuar në Dekelia, ndërkohë që prej andej janë importuar afro 3.000 tonë madhra të tjerë. Por nuk është vetëm tregu egjiptian. Ekonomia jon ka vejuar të ketë shkëmbime në nivela të larta me Turqinë, ku në portin e Durrësit kanë bërritur dhe madhra nga 14 porte të ndryshme të këtij vendi. Në fakt, 22% e gjithë vëllimit të punës së madhrave të importit dhe eksportit, që është transportuar me anije në Durrës, është kryer me Turqinë. Nga ana tjetër, embargo që Bashkimi Evropian ka vendosur ndaj Rusisë nuk ka patur thuajse asnjë ndikim në ekonominë tonë. Përkundrazi, shkëmbimet njohin rritje. 17% e vëllimit të madhrave për 6 muajt e parë të këtij viti janë shkëmbime tregtare të regjistruara me Rusinë. Çuditërisht, në gjysmën e parë të këtij viti, shkëmbimet tregtare me Libinë janë shtuar shumë, duke zënë afro 12% të totalit. Anije tregtare kanë sjellë dhe dërguar madhra edhe për në Itali, Greqi, Ukrainë, Kroaci dhe Shtetet e Bashkuara. Në këto 6 muaj, porti i Durrësit është prekur nga anije tregtare nga 17 vende të botës, por 61% e vëllimit të punës është realizuar me Egjiptin, Turqinë dhe Rusinë. Megjithatë, Italia vijon të mbetet partneri kryesor tregtar i vendit, por pjesa dërmuese e madhrave që vijnë apo shkojnë në drejtim të Italisë transportohen me kontener përmes traketeve.